Njafsh i dendur avullon në erë, po përvëllon një diell poshtë si prushi. U poq kajsia, bari është i prerë, ri në shullër fatlum një zogar dushi. Prej kaq të nxehtë, shqerat janë hekur, nër drizëri ku pike vapës iku, e çlodhen, dirgjen, flen, kanë vdekur, në këtë zjarë, këtë mbarim korriku. Ka rënë heshtja po si fryme dehur, mi çdo blerim e mi çdo gjë të gjalla, kur ja se pylli dridhet pa pandehur, nër lisa larg po çinqëron gjinkalla.